Shqipëria ka një tjetër gurt të fort në dorë për ekstradimin nga Turqia të bosit të trafikut të kokainës Dritan Recepi, pasi gjykata kushtetuese la në fuqi përfundimisht dënimin e tij me 25 vjet burg. Dënimi i dhënë më 11 dhjetor 2023 lidhet me pafajsinë e 43 vjeçarit për vrasjen e policisë Durim Kasmi në vitin 1999 në qendër të Krujës dhe plagosin e Ramazan Bakiut me pasoj vdekjem disa ditë më pas. Më 22 nëntor, vendiun ka përcjell në Turqi kërkesën për ekstradimin e Dritan Recepit pas arrestimit të tij në Istanbul më 10 nëntor 2023. Krahas Shqipërisë në garë për ekstradimin e Dritan Recepit është edhe drejtësia italiane, pasi gjykata e Firenzës e ka dënuar me 20 vjet burg për akuzën e trafikimit të kokainës nga Ekuadori në vendin fqinj. Në këtë mënyrë, dënimi më i rëndë për personazhin e konsideruar si bosi i trafikut ndërkombëtar kokainës rezulton të jetë dhënë nga Shqipëria. Megjithatë, do të jenë autoritetet turke që do të shqyrtojnë kërkesat për ekstradim dhe do të përcaktojnë shtetin të cilit do t'ia dorëzojnë të shumë kërkuarin. Vendimi 11 dhjetor 2023 i gjykatës kushtetuese, që lënë në fuqi dënimin me 25 vjet burg ndaj Gramoz Recepit, ka ardhur pas një kalvari të gjatë që i ka kaluar të gjitha shkallët e gjyqësorë shqiptare, i pandehuri që u gjykuan në mungesë pasi u arratis nga policia e Durrësit në vitin 2007 dhe humbi gjurmët, ishte dënuar fillimisht në burgim të përjetshëm, më 20 shkurt 2009, por si pasoj e ankimimit nga avokatët, çështja u kthye për rigjykim. Pasi rishqyrtoi dosjen, gjykata e krimeve të rënda vendosi dënimin e Gramoz Recepit me 25 vjet heqelirie në mungesë, edhe pse në kërkim bosi trafikut të drogës e ankimoi vendimin në gjykatën e apelit, në gjykatën e lartë e madje edhe në kushtetuese. Në vendimin e saj të parë, trupa gjykuese e ktheu çështjen për rigjykim në gjykatën e lartë, por pasi rekursi nuk u pranua aty, dosja kaloi sërish në kushtetuese, ku më 13 dhjetor 2023 u la në fuqi dënimi me 25 vjet burg. Sipas prokurorisë, vrasjen e policit Durim Kasmi, Dritan Recepi e kreu për hakmarre pasi efektivi kishte goditur një nga miqtë e tij, i cili kishte xhiruar gomat e makinës përpara komisariatit të policisë.